ashtu transmetohet me një transmetin se Aliu radiallahu anhu i tha shërptorit të vet, o ti filan, tha o ti filan, tha o filan, ishte jasht, tha e ja ka, s'po këthen për gjit, tha o filan, e ja ka, s'po këthen për gjit, prap të ratën her dhe u që u dha s'po ni, tha ti a s'po ni se për të ratë, tha po, po të ni, tha po pëse s'po përgjit, tha e dishna se së më dënon edhe mos të përgjit, tha për ata pritova. Për ata tha pritova se e dishna se ti, se dënon kërkan, tha për ata pritova, tha ti e i lirë pisot e tu që e për Allahun, subhanu tal. Transmetohet me një transmitim se Jahja ibn Ziyad el Harithi, Jahja ibn Ziyad el Harithi, e ka pas një fmi, i cili nuk e ka pas sjelljen e mirë, edhe i thojshin shok të vetë, po heqe qafës mëra ta, lape mondi ata, tha po se mduhë, tha që po duhet mëra sjelljen e keqë, tha une tha po mësona mu zbut me ata, tha po mësona me bo durim me ata, a i po mëson kam nevoj une me eduku vetën tim, fa transmitohet gjithashtu se Abdullah ibn Salam, ka qenë prej pasanikëve që i ka jetu në Medinë, e një ditë prej ditëve e kishtë e morë, një shpinë dru edhe po hetë të në pazatë, dhe i thanë, o filan, tha po ti s'ki e nevoj me dalë në tregë dhe me bo pazatë, ki e me ngronë dhe me pi, qa ki dalë, ka thonë po du që vetën me, vetës time me ja qitë, vetën time me qitë pi qefi, tha këta pe du, tha se e kam një një hadith për nga meri, tha se më që ka thonë, a i qili e ka një grimët atomë, a i që e ka një grimë të meli, krye lartësin zemër s'ka për të hinë gjënët. Tha po tut nëse vetja po minë qep, po bona prej pashalarve, edhe po thue me vetën s'kam, edhe për ata po dalë në pazar që mos dalohë në piqerë. Po ashtu transmitohet me një transmitim, se një njeri u t'i kishtë hinë vetja në qep. Ka njerë që hinë vetja në qep, qire të bachire thotë mashallah, s'ka si unë. E këshirë frizurë, mashallah, thot s'ka si unë, ku shka kësi frizurë 2003, ka thonë, njani ti kishte hi vetja në qef, mirë po ato e kam pas problem edhe shkon të hoqë, edhe i thonë në hoqës, kam një problem, qëfar probleme o filanki, tha pe shof di shka vetën, pe begjenisi shumë, po më pëlqen vetja shumë, pi këshiri u kolla kejt, po më do kë njërë shumë ma thjerë se unë, tha për shof vetën se ma i mirë piket, tha sa në regull që me ti vetja në qef, tha në problem, tha ka marë mu këshilu, s'ka problem, tha ka ilaqe dhe për ti, tha qka me bë, tha kur dilsh në rrug, këshire ato që i mledhin beturin, beturina që i mledh, një parcavel, një viran, tha ku ta shifsh, ata shko puthja komën, tha inshallah ka me dal pi qefi vetë, edhe ki del në rrug, edhe këshirë, e shef njani për mlenë bitur, a më pak i pastër, ja, e gjen njonin, e gjon berbat, edhe shkon të aj afrohet, edhe i ullë, me aputh komën që me dal veti për qefi, a i kule shefa për urë, thot, mlitu ma, që a i të po, që ka më banë, tha këshirë, tha, e kam një problem, tha më ka hi vetja në qefi, e një hoqë që më ka thonë, me arë me ta puth komën që me mdal vetë e bëgjim, thot largohu ti ki me me puth komën të imë. Af, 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 tha po të une të ki kur gjonë s'ka shna konë, e mu e ma pas në borë menja se ku me ditë kush jam. Ti ki me puth komën të imë, hikë që të ne. Tha atëherë, tha të nzion i kibri t'i krije larsis, prej 180 të poshtë, minus 180. E poshë se s'pas në vlerë të kërkush, a unë e ingrati kam kujtu se ku me ditë kush jam. Kështu i kanë edukut par to. Transmetohet me një transmitim, e transmeton Ibni Burej dhe Leslemi, thot ka arë një njeri të Ibni Abasi dhe ka ofendu dhe ka sha. Ka thonë Ibni Abasi, pse o filan po me ofendon dhe po më sha? Ka thonë, a di se i kam tri cilësi, vallaj, tha unë i kam tri cilësi, ti cilë të radhë ndoshtë a du, mu nëshmi i gjithë dikon, e ti hitë si ki e parasish këta cilësi, tha cëllë cilësi ki, tha e para prej atinve, qilë cilësi e kam, thot inni le atje ala ajetin min kitabin leja azze o gjellë,
felewaditu enne gjemija nasi e alemune ma alemu minha. Tha une kur ta lexoj Kurani Kerimin një ajet, tha kam dëshirë që ket njerëzit ta din kuptimin e ke ati ajeti si kur une që e kam. Si kur që une di, tha kam dëshirë që ket njerëzit din si kur une që shdi. Kjo tilsi rraldu mund është me gjithë. Parasi e transmitohet me një tregim, se një gru e kishte morë malli për një del. E kishte morë malli për një del në kohën e Musajt a.s. Edhe i thot Musajt a.s. Ja në bi Allah, o për nga meri Allah, këshire ku takosh me Allah, lutjo Allah subhanu tala që të madhuroj një dele që të pi qumsh për asaj. Shkon Musaj a.s. me fol me Allah subhanu tala. Edhe ku të kthehet, kjo plaka thot, a ju lutë Allah, a e qove manetin vend, tha po, tha bash mirë që i ma kujtove. Tha i thash Allah subhanu tala me të adhon një dele, tha s'ka problem, viç prej ti e duash me bo një dua. Tha qëfar dua, s'ka problem. Tha me thonë, o Zot, ko i shijes di e mu e nja. Tha s'pedu. Masi ko i shija di e une nja, s'ka, s'pedu, edhe une. Edhe mu e su m'ka morë molli, më molli për del. Tha ibn Abbas, i kam tri tilsi që i rallë, mu në shmi gjithë. Ka thonë kam qef që i din kejt njerëzit së kërën e që shdi. E dita, tha vallaj, tha kur ndëgjoj se në filan venin, ka një gjikac i drejt, a i që i gjikon me Kur'an dhe sunet, mbohet qefi shumë edhe nëse nuk vjen rasti mu gjikut e aj. Tha tre, tha edhe kur nise në filan venin kalashi dhe bereqet, tha vallaj, tha gzona edhe me qenë se une kur far interesi a gjese kam. Tha këto cilësi, tha une i kam edhe tipo me ofën, tipo më ofendon. Për këtë arsije do me thonë kanë dash me i tregu atinve se këto janë sjeljet e mira, të cilet e mira duhet këthejet me mirë.